Nga një tetor i kafen mund të apini vetëm nëse i keni marrë dy doza të vaksinës anti-Covid. Qytetarëve më nuk do të lejohet që vetëm një dozë të vaksinës të frekuentojnë objektet gastronomike, qendra tregtare, ngjarje sportive e kulturore, si dhe vende të tjera ku ka grumbullime. Këtë e bëri të ditur vetë ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe. Endo në mirkit e ko e shto sigurno këse preporaqa, në isto taka sigurno kjo stajme i dovolno vreme da pomine e ova потребата за да се прикаже сертификат за најмалку, односно потврда за најмалку една примена вакцина, дека тоа ќе прерасне во потврда за целосно вакцинирани граѓани, за тоа зашто сега истото се бара за влез, за организација на настани, угостителски објекти и така натаму, и секако тоа ќе биде некако во месец октомври. Вируси по përhapet në mesin e të pavaksinuarve, tha Filipçe. Mbi 90% të gjitha rasteve të vdekjes janë tek persona të pavaksinuar. Ndërkaq, nuk dihet se si do të jetë periudha në vijim, a do të shohet kjo valë 4 apo do të ketë rritje të rasteve të infektuarve me COVID-19. I vo izminative nekoliko denovi se beleži jedno plato, znači e otprilika ist broj na novo diagnosticirani slučaj, posle nije трендови кога секој ден имаше опаѓање од 1000 за стотина на ден, сега неколку дена е околу 500, односно 600 пациенти кои што се диагностицирани на ден. И сега навистина е тешко да се каже дали ова плато ќе го имитира платото помеѓу двата предходни бранови или после ова ќе има и понатаму пат на случаите. За таа цел сега се прави една детална анализа. Нга популација е përgjithshme në vend 37% janë vaksinuar, që sipas ministrit të Shëndetësisë është një përfshirje e vogël dhe nevojitet një proces shumë më i madh për të arritur imunitetin kolektiv dhe për të ndryshuar situatën me epidemin. Edhe situata në përqendrat COVID është konstante dhe ka shtretër të lirë, deklaroi ministri.